Me një shtrirje sa shteti Rhode Island, Parku Kombëtar Yosemite ka disa nga mrekullit natyrore që thyejnë rekordet botërore. Nga 10 kataraktet më të larta në botë, dy gjenden pikërisht në këtë park. El Capitan i Magjepsës është formacioni më i madh i granitit që ekziston në botë dhe natyrisht më mbreslënsi. Me një lartësi prej rreth 1200 metrash mbi tabanin e luginës, El Capitani është një ndër shumë masivet stoike monolite që rrethojnë luginën. Ashtu si luftëtarët e paepur, ata mbajnë gjurmët e erozionit vazhdueshëm glacial në formë çarjesh dhe gërvishtjesh. Secili prej tyre ka karakteristikat e veta dhe sipas bestytnive të amerikanëve autokton, secili prej tyre ka shpirtin e tij. Dhe aty, ndajnë lavdin me këto masive gjigande kataraktet e parkut Yosemite. Rjedhat e shndritshme të borës së shkrirë derdhen mbi shpatet shkëmbore, duke formuar këto ujvarat veçanta, një fenomen i pazakontë në natyrë, por që është i përhapur në Yosemite. Kaskada më e madhe e luginës është katarakti Josemit. Rënja e tij nga një lartësi prej 800 metrash e bën atë ujvarën e dytë më të lartë në botë, 13 herë më të lartë se katarakti i Niagarës. Emri Josemiti vjen nga indianët Miwok, që do të thotë ari i madh ngjyrë kafe. Emrat e shumicës së pikave të veçanta të parkut dhe pjesa më e madhe e folklorit të luginës i atribuojnë fisave të ndryshme që banonin dikur në këtë zonë. Në vitin 1864, presidenti Abraham Lincoln nënshkroi ligjin për mbrojtjen e luginës Yosemite. Ajo ishte hera e parë që qeveria përcaktonte një sipërfaqe toke si rezervat natyror.